بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Parësisht ju uroj muajin e bekuar të Ramazanit. Është vërtet privilegj t'ja urosh muslimanit atë i cili ka raporte me Zotin, një mirësi dhe një stacion kaq të rëndësishëm në jetën e tij. Shqyrë që Zotin u a bëri rosk dhe inshallah të merrni më të mirën. Më të mirën nga më i miri, nga Zotin Gjeleshanuhu. Unë kam 2-3 shqetësime të cilat kam qefti ndaj me ju. Parësisht, unë ndikova shumë nga këj grup të rish, të cilat kishin këtë iniciativë, këtë gjallëri, këtë dinamikë. Edhe unë ju bëj komplimente. Edhe uroj që edhe këto të kemë pjesën e gjithë kësaj që po bëhet. Është iniciativë vërtet shumë e mirë. Shumë nga ne edhe unë i pari hezitoj që ne t'i ndajmë këto përjetime me njerëzit. Por këto të cilat e mundsojnë, realisht meritojnë një lutje të veçantë. E dytë më bëri shumë përshtypje sloganit të cilin kanë zgjedhë. Ramazani, muaj i vetëdijësimit. Personalisht u ndala sepse ajo të cilën e dallon njeriu më tepër se gjithçka tjetër është vetëdijësimi. Teorikisht është e lehtë ta ndash, po ta përjetosh atë praktikisht është vërtet sfidë shumë e madhe. Dhe nëse është arritur, ai që e ka arritur atë ka arritur një diçka shumë të madhe. Është ndërgjegjësuar nga ka ardhur, pse dhe ku do të shkojë. Kjo ishte e dyta. Ndoshta këtu nuk është momenti për të ndalë dhe për diskutuar më gjatë. Por ajo të cilën më bën përshtypje akoma më tepër është se ky stacion ka që i rëndësishëm, ne duhet të jemi të ndërgjegjshëm nga kush vjen. Vjen nga Zoti Gjeleshanuhu. Vjen nga i pa nevojshmi për asgjë. Vjen nga i pari pa fillim, i fundit, pa mbarim. Subhanallah. Nuk është kjo që më bën përshtypje. Ajo që më bën përshtypje është se për kë vjen. Vjen për krijesën më të privilegjuar. Vjen për atë të cilin Allahu Gjeleshanuhu e krijoi me duart e tij, i dha shpirt nga fryma e tij, i besoi atit mesajin e ty hynor në tokë. Dhe ndoshta kjo është pozita më e lartë. Por, ajo që e bën akoma më të bukur, është se nuk e la atë, por ofroj për të metodologjinë, ofroj për të fenë më të bukur për të mbartur këtë mision. Që t'i kujtoj misionin nga ka ardhur, ka ardhur nga qielli, ta jetësoj edhe pse është në tokë, për të kthyer kaq i fisëm prapë në qiell. Dhe treta, është për kaq i bukur, është për Zotin, është për krijesën e tij më të mirë, është stacioni më i rëndësishëm në jetën e tij, agjërimi i muajit Ramazanit. Në qoftë se nuk arrihet vetdia në këtë muaj, nuk e di se kur mund të arrijmë. Edhe pse tek Zoti nuk ka asnjë lloj pengese për të arritur në format dhe mënyra nga më të ndryshme të jetës tonë të përditshme. Por kjo është një stacion shumë i madh, shumë i rëndësishëm, shumë i natyrshëm. Unë agjëroj, unë jam në një gjendje me Zotin Gjeleshanuhu. Për Zotin, është privilegj shumë i madh. Prandaj të parët e quanin agjërimin lehtësim dhe jo vështirësi. Në qoftë se misioni njeriu është për të mbajtur raportet me Zotin, agjërimi ja mundëson atë, se në çdo moment edhe në një moment gafleti, shkujdesije, pavëmendësie, ai thot, unë agjëroj, o, Zot, ma ke dhënë mua këtë privilegj, o, Zot, mos më privo nga kjo mirësi kaq e madhe. Nga ky ibadet i cili forca e tij është sepse ajo aplikohet tek gjithë stresat, tek gjithë njerëzit. Subhanallah, diktatorët e ndryshëm të botës që ka parë kjo tokë, kanë arritur që të imponojnë njerëzve forma nga më të ndryshmet. Biles kanë arritur që të imponojnë natyre dhe kurbane të bëjnë për ta. Biles të bine edhe në ruku dhe në sejgjë për ta. Por nuk është dëgjuar kur që të arrin të imponohen njeriu që ajta agjëroj për të. O Zot, ky agjërim është për ty, o Zot. Ndash problemin e presim vetëm për teje, o Zot. O Zot, na ndërgjithso për masën e këti shpërblimi kaq të madh. O Zot, na vetëdijeso. Do ishte shumë privilegj vërtet të ndjejmë fjallën e Allahu Gjeleshanuhu që agjërimi është për mua. Dhe vetëm unë di ta shpërblej atë. Është shumë ndjesi e madhe. Raportet me Zotin nuk janë teorike. Allahu Gjeleshanuhu e ka lënë veten e ti peng se si neve do i vëmë raportet me të.
ai do jetë për ne, se si ne mendojmë për të. Edhe agjërimi të gjithë, është një numër shumë, shumë, shumë i madhë që agjërojnë. Dhe lutëm i Zotët që të va pranoj të gjithëve. Por gjithë do marrin shpërblimin sipas vetëdijesimit, dhe unë po i qëndroj kësaj fjale, se më shijoj shumë personalisht. Sipas vetëdijesimit të raporteve që kam, nga kush vjen, dhe sa ai mund të shpërblej. Shpërblimet më të mira qofshin për ju të që të dëgjoni. Ndoshta bëhet shkak në njëri që e dëgjon, që ne vetë, që po e themi, ta përjetojmë ashtu si që meriton kjo fjalë. I uroj një agjërim të lehtë, të pranuar, një agjërim të motivuar, një agjërim të vetëdijesuar. Uroj që të fillojmë me këtë ndërgjegje, të paktën teorike, dhe të përfundojmë me këtë përjetim. Ajo të cilën i po ju mungon shumë, shumë, shumë njerëzve sot. Njerëzve nuk po ju mungon dynja, e ato e kanë stolicur atë. Po të japin jetë jetës. Dhe ndoshta, ky është ajo që na thret më së tepërmi. Qoftë edhe vetëm agjërimi, që neve, nëpërmjet tyre ibadeteve, të japim jetë. Nuk kemi ardhur të konkurrojmë asnjë lloj qytetërimi, por ato ta shijojnë atë. Uroj që ta jetësoni mirë rrugën që ka caktuar më i miri Zoti Xhelesanu për më të mirën krijesë, për njeriu, dhe të jemi pjesë e këtij udhëtimi, i cili quhet Islam, dhe është i pranuar tek Zoti, udhëtim të mbar në një stacion shumë të rëndësishëm, siç është ai i Ramazanit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.